sigurisht që unë jam e kam thënë në mënyrë një deputet apo një profesor i opozitës që i drejtohet SPAK-ut me një dosje konkret apo me një kallëzim konkret, sot është depozituar nga zoti Kolliçi një denoncim konkret. Si mund të them unë që nuk i besoj SPAK-ut? Jo, kemi të besojë zyrtarët, patjetër që i besoj institucionit SPAK-ut, sepse është një vërtet vazhdueshme dhe ne në mënyrë të vazhdueshme denoncojmë dhe në mënyrë të vazhdueshme shikojmë që administrata po hetohet. Zëvendës kryeministri po hetohet. Deputetet e ish-ministra janë në burg apo janë në proces hetimi. Pra, dhe del kryeministri dhe flet 2 orë, dhe ju thot shqiptarëve që unë jam i pafajshëm. Po kush e beson këtë? Ishte një fasadë gjithë kjo mbledhje. Patjetër është një fasadë. Patjetër është një tendencë për ta, është një tendencë diçka tjetër pasti se duke goxha jashtë, të paktën edhe në gjuhën e trupit, ne kështu e kemi lexuar, në mënyrë se si qëndron. Më fal, shqiptarët janë më të varfër sot. Shqiptarët nuk kanë fëmijët e tyre dhe rinj në shtëpi, por e kanë në emigrim. Shqiptarët janë të papunë, shqiptarët janë të vjedhur nga kjo qeveri dhe ju mendoni që ju mbushim mendjen kryeministri? Po kush e beson? Asun, asju, askush. Askush nuk e beson që një kryeministër është i ndershëm dhe gjithë qeveria është. Kush e ka emëruar? Kush e ka emëruar? Kush e ka emëruar qeverinë? Po denoncimet në mënyrë të vazhdueshme që ka bërë opozita me deklarata, sot kishim në një projekt ligj për miliona euro që i kërkonte Bashkia e Tiranës për si kredi. Dhe ne diskutonë, ju a deklaruam deputetve të mazhërancës. E kuptoni qëfar po votoni? Po votoni edhe miliona të tjera kredi për t'i kaluar Bashkisë Tiranë. Tërmë që Bashkisë Tiranës është në hetim për gjithë shka, për procedurat korruptive në Bashkinë Tiranës. Qëfar ka ndodhë në Bashkinë Tiranës? Taksat të mija, të juet, të shqiptarëve, të Tiranë, e dim ne mira qytetarë janë futur, janë burgosur, për shkak se s'kan pasur mundësi të paguajnë faturat e energjisë elektrike apo të ujit. Dhe këto taksat shqiptarëve janë përkthyer në buxhet Bashkisë Tiranë. Dhe këto buxhet Bashkisë Tiranë e kanë bërë me procedura prokurimi, e kanë marrë po vetë buxhetin e shqiptarëve. Dhe njerëzit sot nuk kanë ujë në shtëpi, nuk kanë rrugën deri në shtëpi, nuk kanë transportin publik sot. Dali nga shpia, nuk kanë shërbimin e usjelësit, nuk kanë shërbimin e transportit. Sot kërkonin kredi për linjat e transportit. Po a ka në katastrofë një investim më të madh të krye qytetit Bashkisë Tiranë sa në vitet e kaluara, këtë nuk mund ta mohojmë zonjë Çopi. Patjetër ka investime, po s'ka produkt skandale, po s'ka produkt diskutojmë. Po s'ka produkt pra po themi. Sot kërkoi kredi për linjën e transportit publik në Bashkinë e Tiranës, ndërkohë që transporti publik është në ditët më të zeza. Është katastrofë. Frekuencat e ardhjes në stacionet e autobusëve, autobusët që janë plot, që shtyjnë njëri tjetrin, që biletat, çfarë na shpërndetën? Na shpërndetuar që biletat ishte elektronike dhe nuk do kishte rritje. Ashtu do shas sistemi i ndryshim, si ka qenë, ne do të pranojmë, ne do të çanojmë gjithmonë, ne do të pranojmë gjithmonë të shkuarën. Po jo, se ne duhet pranojmë, sigurisht, miliona euro të marrë, duhet të përkthejmë në mirëqeverisje. Pse duhet qytetarët sot ta paguen 400 lekë biletën, pra nga 300 bëhet 400, dhe ndërkohë paguen dhe kredin miliona euro që merret, dhe ndërkohë vazhdojnë në 10 vjetë, në 15 vjetë, në 12 vjetë, vazhdojnë njëti shërbim i transportit me autobuza, transportit publik në Tiranë. Nga abuzimi, mbulon abuzimin, nuk ka më arsyetim për të, nuk ka më justifikim, asë kryeministit, asë kryetarëve të bashkive. Dekor, kryeministri Rama po ashtu gjatë ferimit e ti të gjatë, ti ka shtrirë dorën opozitës, ku ju ka kërkuar që të bashkunoni për procesin e shtetëbërjes europiane. Keni një koment për këtë? Po dhe kjo është e pasinqertë. Është pas sinqert, ne të gjithë e dimë. Kemi një kryeministër që nuk respekton opozitën në asnjë vendimarrje. Kemi një kryeministër që deputetët i kërkojnë qeverisë interpelancë, kryeministrit interpelancë, nuk vjen në parlament. Dini ju kur është dita e fundit e kryeministrit që ka në parlament? Asun asy se mbaj mend, sepse ka muaj që kryeministri nuk vjen në parlament. Nuk bëhet fjalë të pranojë interpelancat që kërkon opozita. Ministrat nuk i përgjigjen shkresave të deputetëve të opozitës. Ministrat nuk i përgjigjen kërkesës për dëgjes në komisione. Edhe kur mbrojnë projekt ligjit, dërgojnë drejtorat përgjithshëm, sekretarët përgjithshëm apo zëvendës ministra. Nuk pranojnë të vinë
kemi një majorancë që ndryshoi rregulloren e kuvendit pa pyetur oposicionin. Se do të kjo zonë, kemi duk sikur ju e gjetë gjuhën e dialogut me spalve që në jo flas për parimin, flas për atë për dy komisione ata që juve flas për atë që juve vëmë pyetur. E kuptoj. Ne kemi një majorancë që nuk e respekton opozitën në komisionet hetimore. Në a ndryshuan komisionet hetimore? Ndryshuan rregulloren dhe nuk pyesin opozitën. Miratojnë projekt ligje pa pyetur fare asnjë mbretje të opozitës. Kemi në 11 vjet, në 11 vjet nuk mundet të citoj kjo majorancë një amendament të propozuar nga një deputet. Janë pafund amendamente në shërbim të mirës publike dhe nuk miratohen nga kjo. Dhe tashmë, disa muaj para zgjedhjeve, i bëhet thirrje opozitës. Ndërkohë që një majorancë normale, e përgjeshme, serioze dhe që e ka të vullnetshme dhe e ka të sinqertë, i bëhet thirrje në fillim mandatit opozitës. Nuk i bëhet disa muaj para zgjedhjeve opozitës për të bërë propagandën e rastë. Po pse është një deklaratë që nuk është e sinqertë për të qenë ai në rregull me ju, me ndërkombëtarët? Patjetër, për të bërë pikërisht propagandën e rastës, propagandën me luftën kundër korrupsionit, ku Shqipëria është mbytur në korrupsion, propagandën me respektimin e opozitës, ku opozita nuk është e respektuar në asnjë kërkesë të saj. Opozita kërkon propozon amendamente, opozita kërkon të jetë bashkëpunuese në rregulloren e kuvendit, ndryshimet e rregulloreve të kuvendit. Opozita kërkon të ulet dhe dialogoj për komisionet hetimore, ndryshuar në mënyrë të njëanshme. Pra këto janë ato çfarë mund t'i ofrohet opozitës dhe mbi gjitha opozitës i shtrihet dora në fillim të mandatit. I shtrihet dora në fillim mandatit, kur ka një program, kur kemi të gjithë shqiptarë duam të bëhemi pjesë e bashkimit evropian, pa të shqipë dhe opozita, sepse mos harrojmë që negociatat për bashkimin evropian janë hapur në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, ku janë liberalizuar vizat në kohën e Partisë Demokratike, ku jemi futur NATO në kohën e Partisë Demokratike. Tashmë, jo vetëm që s'kemi asnjë progres sa i takon marrëdhënieve me ndërkombëtarët, por ajo çfarë është e rëndë të pohosh është që ne nuk kemi një rrugë në 11 vjet të kësaj qeverie që filloi dhe përfundoi. Më thoni një rrugë, ndërkohë që infrastruktura në kohën, edhe pse e sulmonte Rama në atë kohë në opozitë, ne kishim një infrastrukturë tërësisht të themi të filluar me projekte dhe shumë në shumë rrugë të shtruar dhe të përfunduara. Pra